Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Ky është 34 vjeçari që humbi jetën në aksident, la pas gruan dhe vajzën e vogël. Në moshën 34 vjeçare, pas një aksidenti që pësoi mbrëmë në Hajvali, ka ndërruar jetë Arban Sopjani. Lajmi bëhet edhe më i rëndë pasi ndjeri la pas nënën, gruan dhe një vajzë. Lajmin e ka bërë të ditur faqja e fshatit të tij, Postimi plot, njoftim murtor, ndërron jetë Arban Aslan Sopjani në moshën 34 vjeçare pas një aksidenti që pësoi mbrëmë në Hajvali, ka ndërruar jetë shoku dhe banori ynë i dashur Arban Sopjani. Arbani la pas gruan dhe vajzën, nënën vëllezërit, shkëlqime e Driton Sopjani, familje të gjëre të dashur dhe tër lagjën tonë, me kujtimet dhe mendimet më të mira për të, ngushëllim e familje Sopjani dhe tër komunitetit për humbjen e madhe. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.